Dashur fteriot, zonja dhe zotërinj, ja u mbushën 10 vjet të gazetës Ftera Jonë dhe kjo ishte një arsye më tepër që ne fteriotët, së bashku me gjithë këta dashamirës që kemi këtu, të mblidhemi e të festojmë së toku. Zoti e dhëntë që të festojmë disa 10 vjetorë të tjerë. Fjalën e rastit e ka Muzaferi. Të nderuar miq e dashamirës të Fterës, të dashur bashkëfshatarë. Në maj të 97-ës doli numri i parë i gazetës. Edhe sot po shpërndajmë numrin 55 të gazetës. Po ta llogarisim kështu me shifra, rezulton se janë botuar rreth 600 faqe të shoqëruara me 80 copë fotografi. Janë botuar 620 editorial, artikuj problemor, reportazhe, intervista.